Përshëndetje të ndëruar shikues. Presidenti Hashim Thaçi dhe ministri i jashtëm Bejet Pacolli gjatë qëndrimit në New York kanë zhvilluar takime me lider të ndryshëm të shteteve që nuk e kanë njohur ende Kosovën. Presidenti Thaçi ka marrë pjesë edhe në takimin e liderëve të Ballkanit Perëndimor, organizuar nga përfaqësuesja për politikë të jashtme e Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Delegacioni Republikës së Kosovës që po qëndron në New York në përcjellje të asamblesë përgjithshme të Organizatës e Kombeve të Bashkuara, Presidenti Thaçi dhe Ministri i Jashtëm Pacolli vazhdojnë me agjendën e tyre të takimeve duke lobuar për njohjen e Kosovës nga vendet që nuk e kanë njohur, si dhe për avancimin e vendit në skenën ndërkombëtare. Kështu, delegacioni kosovar vazhdoi me takime dje deri në orët e vona. Ata takuan kryeministin e Ishujve Solomon, Manase Sogovare, kryeministin e Slovenisë Miro Cerak, Ministri Pacolli mori pjesë në pritjen franceze për ministrat e frankofonisë, në pritjen e Emirateve Arabe për ministrat e jashtëm, si dhe në pritjen për ministrat afrikan organizuar nga nën kancelari gjerman Gabriel. Ndërsa, presidenti Thaçi mori pjesë në takimin e liderëve të Ballkanit Perëndimor, organizuar nga sekretarja për politikë të jashtme të Bashkisë Evropiane Federica Mogherini dhe komisioneri Han. Ndërsa sot, ata takuan kryeministin e Bangladeshit Sheikh Hasina, sekretarin general të Frankofonisë Michel Jean, presidentin e Estonisë Kersti Kaljulaid, presidentin e Sao Tome e Principe Espirito Santo Carvalho, presidentin e Bregut të Fildisht Alessano Quatara. Në vazhdim, ndjekim një prononcim të ministrit të jashtëm të Republikës së Kosovës Bejet Pacolli për mbarvajtjen e punës së delegacionit të Kosovës në asamblen e përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Po, unë së pari falenderoj bashkëpunëtorët të mi, të gjithë që kom gjithë këtu dhe kemi fillu implementimin e agendës, ka qenë pak dinamike e lodhshme, por si që dini është një prej reformave që duhet të implementojnë në Ministrinë e Punëve të Jashtme, ta kthej dinamizmin në këtë ministri dhe si rezultat i këtij dinamizmi ne patëm shumë takime këtu dhe vazhdojmë të kemi takime transishme për integrimet e matuteshme të Kosovës, për qurjen lartë të zërit Kosovës, për promovimin e Kosovës dhe për njohjet e Kosovës. Të thamë, gjdo ditë kemi mbi 20-25 takime dhe jom shumë i lumtur që tani kemi edhe një feedback nga miqtë tonë, kemi një feedback edhe nga ata që s'na kanë njohur, por jonë të interesuar të dinë për Kosovën, ku është Kosova. Këtu në këtë hapsirë, unë nuk vi për herë të parë, kom qenë edhe për para, dhe po thuj se tani është bon edhe një farë mënyre vendi i veprimeve tona, i takimeve tona, dhe jom shumë i lumtur që edhe ditët që vinë, ne do të kemë takime transishme për Kosovën. Si po priteni me zyrtartë me cilët po takoni, kërkesat e juve, në thelbë sajna është edhe lobimi për pranimin e Kosovës në Interpol? Po, post takimeve të regullta cilat kanë qenë të para aranjura, unë tani gjdo ditë kom takime të rastit me shefat shteteve të ndryshme cilët nuk e kanë njohur ende Kosovën, prom mora pjesë në një summit po thujse të ministrave të punëve të jashtme të gjithë Afrikës dhe këtë mundësi e shfrytëzova duke i falënderuar ambasadës gjermane këtu. Një takim i interesant ishte sot edhe me vendet e frankofonisë. Pritet kom një takim këtë pasdite edhe me vendet e Commonwealth-it të Afrikës, kështu që dal nga dal ne po e kthejmë Kosovën në arenën diplomatike dhe unë t'ju thonë të drejtën është një përgjegje e mirë nga në kërkesat tona. Sa i përket pyetjes e juaj për antarësimin në Interpol, ndoshta e dini që është një moment që duhet të reflektojmë. Nikoqiri deri sot ende nuk ka dhënë kriteret e antarësimit të Kosovës në
në këtë organizatë një koqiri ende nuk ka bo të mundur mundësin e udhëtimit për njerëzit tonë në Beijing, kështu që në këtë rast unë shoh se është një momentum i pafavorshëm për Kosovën dhe ne do të me siguri ta shohim edhe pak si po shkon situata, por do të jetë ashtu që ne do ta shtyjm këtë sfidë për samitin tjetër që do të mbohet në vendet arabe, në Golf, në Abu Dhabi, dhe aty do të jetë vendi më i favorshëm, më familjar për ne dhe sidomos për juve. Po, dhe do të kemi shumë kohë për të përgatitur. Kurse sa i përket sfidës tjetër UNESCO, ne jemi duke punuar në mënyrë absolute këtu, duke u takuar me shtetet dhe feedbacku është shumë pozitiv për ne. Nga New Yorku u kthehemi me zhvillimeve në vendin ton, kryeministri Ramush Haradinaj në orët e hershmet mëngjesit sot ka vizituar qendrën klinike universitare të Kosovës, me çrast punën e mjekëve e ka vlerësuar të mundimshme, duke ju dhënë atyre epitetin e heronjve të vendit. Kryeministri Ramush Haradinaj bashkë me ministrin e shëndetësisë Urani Ismaili në mëngjes në klinikën e kirurgjisë, zhvilluan takim me drejtorin e përgjithshëm të shërbimit spitalor dhe klinik universitar të Kosovës, Cur Gjocaj. Haradinaj, duke mos dhënë detaje se për çka kanë diskutuar me udhëheqjen e këtij institucioni shëndetësor, tha se shëndetësia në Kosovë ka defekte të caktuara, të cilat do të zgjidhen me angazhim politik dhe institucional. Personeli mjekësor vërtet bojnë punë mundimshme të vështirë, edhe janë herojtë e Kosovës. Ajo që na motivon edhe arsyeja pse jemi këtu, mendojmë se po ashtu ka defekte caktuame. Sot besoj që e kemi arrit një dakordim që do të ballafaqohemi me këto defekte së bashku. Ndërsa ministri i shëndetësisë Urani Ismaili tha se do të përpiqen që të rregullojnë sa më shpejt që është e mundur problemet e shumta të evidentuara në shëndetësi. Naturisht kjo nënkupton që ne do të marrim përgjegjësitë tona, por edhe gjithë sektori shëndetësisë të merr përgjegjësitë e veta, të rris llogaridhënien, transparencën, menaxhimin më të mirë, që të kemi shërbime më të mira. Probleme ka të shumta, por do të jemi përballë tyre, do t'i zgjidhim në një kohë shumë të shpejtë, ta quaj naturisht duke marrë parasysh problemet janë për disa vite, por vullneti është. Kryeministri Haradinaj dhe ministri i shëndetësisë Ismaili nuk thanë asgjë në lidhje me vdekjet e dyshimta të pacientëve ditë më parë në qendrën klinike universitare. Kjo është hera e dytë që Haradinaj ka vizituar këtë qendër prej se ka marrë postin e kryeministrit. Kryeministri Ramush Haradinaj ka formuar Komisionin e Ri Shtetëror për shënimin e vijës kufitare me Malin e Zi. Kryetari i këtij komisioni do të jetë profesori universitar Shpejtim Bulliqi, i cili njihet edhe si kundërshtari i versionit aktual të demarkacionit. Në përbërje të komisionit do të jenë edhe Zenulla Gruda, Martin Berishaj, Halim Basholli, Florimi Sufaj, si dhe nga një përfaqësues i Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe i Ministrisë së Infrastrukturës. Në pjesë e komisionit do të jenë edhe përfaqësues nga komuniteti, Riza Smaka e Zymer Nezili, të cilët do të jenë antar pa të drejtë vote. Shefja e zyrës e Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova, ka thënë se marrëveshja e demarkacionit me Malin e Zi dhe luftimi i korrupsionit e krimit të organizuar janë kushte për të cilat Bashkimi Evropian nuk do të bëjë kompromis për heqjen e vizave. Duhet ta kemi demarkacionin e votuar. Nëse të dyja vendet vendosin të bëjnë marrëveshje të ndryshme, kjo është çështje e tyre. Ne do ta pranojmë atë, por ata duhet të jenë të vetëdijshëm se pa një zgjidhje përfundimtare për demarkacionin dhe pa të arriturat në luftën kundër korrupsionit, Bashkimi Evropian nuk do të marrë asnjë vendim politik për të hequr dorë nga këto dy kushtzime, është shprehur Apostolova. I burgosuri me inicialet KB i ka vënë në flakën dhomës së burgut duke rizikuar jetën e tij, por edhe të burgosurëve të tjerë, ka bërë të ditur Këshilli për Mbrojtjen e të Drejtave dhe Lirive të Njeriut. Zjarrvënia ka ndodhur mbrëmë rreth orës 23:50 minuta në qendrën korrektuese në Dubravë. I burgosuri është i dënuar për vrasje me 35 vjet burgim, i cili pas rishqyrtimit i është zvogëluar në 12 vjet burgim. Pas kontrollit të mjekëve, gjendja e shëndetësore e të burgosurëve është konstatuar se është e mirë. Ndërkaq Këshilli për Mbrojtjen e të Drejtave
drejtave të njeriut, përsëriti kërkesën për domosdoshmërinë e ndërtimit të një spitali për trajtimin e personave të privuar nga liria në kuadër të institucioneve që janë nën përgjegjësi të shërbimit korrektues. Një grup nxënësish kanë protestuar, kanë vazhduar edhe sot protestat në qendër të qytetit, konkretisht para objektit të qeverisë së re për vrasjen e 16-vjeçarit Aulon Zeka nga Prishtina. Ndërkaq sot me ta është takuar edhe ministri i drejtësisë Abelard Tahiri. Jam në kontakte të vazhdueshme edhe me policinë edhe me prokurorinë që nga momenti kur ka ndodhur ngjarja tragjike dhe nën një të ardhmë të afërt do të kryhen procedurat dhe ata që e kanë kryer krimin do të marrin dënimin e merituar, ka thënë Tahiri. Pas kësaj bisede nxënësit e kanë liruar rrugën. Sot zyrtarisht ka filluar fushata për zgjedhjet lokale 2017 që do të mbahen me 22 tetor. Fushata do të zgjas deri me 20 tetor. Me fillimin e fushatës për zgjedhjet komunale, ambasadat e Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara i kanë ftuar të gjitha partitë politike dhe kandidatet e tyre që të angazhohen për fushatë të lirë, me respekt dhe të qetë. Sipas tyre, qytetarët meritojnë një proces zgjedhor të hapur dhe transparent ku të gjithë kandidatët kanë të drejtën që të dëgjohen nga votuesit dhe mediumet kanë të drejtën që pa kërcënim ose dhunë të shpërndajnë informata për zgjedhjet dhe ku të gjithë votuesit kanë të drejtën që të marrin vetë vendimet e tyre pa presion. Shtetet e Quintit theksojnë se presin nga udhëheqësit e Kosovës që të flasin fuqishëm kundër sjelljeve të tilla dhe të përkrahin përpjekjet e policisë dhe të prokurorëve që të hetojnë çdo raport të friksimit, kërcënimeve, detyrimit dhe që të ndjekin penalisht këto nëse ka fakte. Në vazhdim do të sjellim aktivitetet e disa prej subjekteve politike që kanë hapur sot fushatën, Partia Demokratike e Kosovës në Mitrovicë, Lëvizja Vetëvendosje në Prizren, Lidhja Demokratike e Kosovës në Prishtinë dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës po ashtu në Prishtinë. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli zgjodhi vendlindjen e tij Mitrovicën që të hap fushatën për zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Me sloganin Forca e Ndryshimit, kryetari i PDK-s Kadri Veseli bashkë me kandidatën për kryetare të Mitrovicës Valdete Idrizi vizituan biznese të cilëve duke i kërkuar votën u premtuan mbështetje. Bashkëvendasit e Veselit u kujdesen që ta shërbejnë atë me byrek dhe jogurt. Pas ushqimit, çajtoria ishte ndalesa e radhës e kryetarit të PDK-s Kadri Veseli dhe kandidatës për kryetaret e Mitrovicës Valdete Idrizi. Kandidatja për kryetare të Mitrovicës Valdete Idrizi tha se qeverisja e saj do të jetë transparente dhe llogaridhënëse. Ju kam garantuar qytetarëve se qeverisja jonë do të jetë me të vërtetë më ndryshe, do të jetë transparente, do të jetë afër qytetarëve, siç e tha më herët, do të jetë llogaridhënëse. Duke pasur njerëz profesionist, duke pasur kuadro afër vetes, duke pasur ekipin më të mirë, administratën do t'ja sjellim afër qytetarëve. Këtë mund t'ju garantoj në çdo qast. Këtë ditë ta bëjmë më mirë. Ndërsa kryetari i PDK-s Kadri Veseli tha se forca e ndryshimit janë qytetarët dhe PDK-ja. E kam filluar fushatën nga qyteti im i lindjes, nga Mitrovica, nga lagja im e lindjes, mënyrën që dërgojnë një mesazh se do t'i dëgjojmë çdo herë qytetarët tonë, do t'jemi fuqishëm si Parti Demokratike e Kosovës në shërbimin e tyre, ata me se cilin e takuam ju ishit e vetë dëshmitar, ka nevoj që t'i përmisot jetë e tyre, ka nevoj që Kosova jonë të ndryshoj, kjo është edhe për ne si Parti Demokratike e Kosovës, forca e ndryshimit për ne janë qytetarët, forca e ndryshimit për Kosovën është Partia Demokratike e Kosovës. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli dhe kandidatja për kryetaret e Mitrovicës Valdete Idrizi në fund të vizites në Mitrovicë u takuan edhe me kandidatet për asamble komunale. Teksa të rinë të LDK-s mbanin pankarta me mbishkrimin lidhja për se cilën komun, edhe zyrtarisht ky subjekt në Prishtinë hapi fushatën për zgjedhjet lokale të 22 tetorit.
kreu i LDK-s Isa Mustafa u shprej bindur se ky subjekt politik do t'i fitoj të gjitha komunat. Zote Aki Rugova, do të rizgjidhet kryetari i Stogut. Agim Veliu, do të rizgjidhet kryetari Podjeves. Lutfi Aziri, do të jetë kryetari Gjilanit prap. Gazmend Muaxheri, do të jetë prap kryetari Pejës. Dhe Muarim Jon gjithsesi do të jetë kryetari Ferizaj. Sokol Haliti do tjetë prap kryetari Vitis. Ibri Ahmeti do tjetë në kryet Lipjanit. Salja Slana në kryet Suarekës. Dhe Burimi, Burim Berisha në kryet Vushkosovës. Unë jam shumë i bindur që ata që nuk qeverisën, por vetëm zhvilluan propagandë dhe demagogji, ata do t'i qojnë shtëpi me 22 tetor Arbana Brashi, Prishtinë. Kandidati LDK-s për kryetar të komunës së Prishtinës Arbana Brashi u shpreh se kryeqyteti s'ka kohë më për të humbur, por as komunat e tjera. Ne në Prishtinë jemi dëshmitar të 4 viteve të humbura. Ne nuk kemi më asnjë ditë të humbim, as në Prishtinë, në asnjë qytet të Kosovës. Prandaj duhet bëhemi bashkë, të punojmë për fitoren tonë të përbashkët. Fushata LDK-s u përmbyll me një program artistik. Me motën, ndryshimi ka filluar, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës hapi zyrtarisht fushatën për zgjedhjet lokale. Kryetari i OAK-s Ramush Haradinaj vuri theksin të zhvillimi ekonomik. Kandët përbujshim kanë me mëri të gjithë, jo vetëm të ata që kanë mëri dheri djetë, po kanë me mëri të gjithë bujshë edhe ka me mëri për kraja përbujshë për fanerët të orë. Kër shkoni të qytetari i Kosovës, a ishtë a oshtaj, bej, në Deçan, në Gjakov, në Raovesh, në Soare, në Prizhen, në Klin, në Shtok, apo është në Kaçanik, në Gjelan, në Viti, në Zerizhaj, në Mitrovic, ku do që shkoni të qytetari, mos haroni se kushini, edhe pse ja kërkoni votën. Ja kërkoni votën, kryetar Gjafer, Gjafer Gashin, ja kërkoni votën që qeverishja me mëri qytetari, që për me qeverishjes jetë e qytetari tonë, me qenë dini tërshme, me besu që të da ketë një vend pune, me besu që ka me mundit me jetu në Kosovë. Alianca ka me ju tregu gjithë se jo vetëm që i kanë bjetue, krejt ato që i ka kalu, por është sot ma e athë se kur me i shërbi qytetarit të dhenë. Pra ka me dhe pasu me votën, me komunat që ka me i fitu. Me ato që ka me i fitu në në parë, e s'kanë në qenë pak. Me ato që në në dytë do t'i fitojmë, sepse ne plot partner politik kanë besim. Të gjithë sot e kanë krenari me pas partner aliancën. Lavdohën ata që punojnë me mu, lavdohën ata që punojnë me ju. Haradina ju zotua për quarje për para të ecjes drejt integrimit evropian. Gjitha pengesha tjera për investitor, që ofshin ato korruptive, që ofshin birokratike, që ofshin padrejtësi që kanë mujtë me hasë. Ne i zhjedhim këto, por antarëshimi NATO në ambullon në gjithë botën edhe gjithë ata që besojnë Kosovën kanë me mujtë me investu. Liberalizimi i vizat, që qënë, dy kushte i ka Kosova me liberalizu vizat. E kemi rendin dhe ligjit, qeverishjen e mirë, luftën kundër korupcionit, pra këta e kemi detyrë për vete, për jeriu tonë, për qytetarin tonë. Por është pashtu kusht i rëndësishëm në eqen për para drejt integrimeve në Evropë. Edhe mësaja, edhe
agenda europiane, reforma që kemi nxjerrë që është përfshirë plani qeverisës, do t'i përshpejtojnë të sukseset, punë tona në rendën e qeverisës mirë dhe në luftë kundër korrupsionit. Pse po flasë kështu? Vetëm këto pak ditë, mu i më i thonë, që Kosova e ka përvecu në shanë, marveshën e stabilizim në sësimit. Nuk është mo një marveshje jona me bëjnë. Tani është marveshje e cila është kujnë plan pune për qeverinë e vendë. Ministrit adekuate, qëtë kanë detyran të avonim, dhe ato raportojnë nesër, pra nesër takimi i raportimit, nga ministrit adekuate që trajtojnë agjenën evropiane, rrugën evropiane të Kosovës. Me këtë rast, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës prezentoj kandidatët e saj për kryetar të komunave. Ndryshimi fillon tani edhe në për komuna. Qendra Kosovare për studimet e sigurisë gjatë një viti ka qëndruar në për 11 komunat më të prekurat Kosovës nga ekstremizmi fetar me qëllim të vetëdijsimit për pasojat që mund të shkaktoj ekstremizmi dhunshëm, por edhe përfshirja e komunitetit në parandalimin e përhapjes së kësaj ideologjie. Pasi që evidentuan një varg vretjesh dhe paregullësish, rekomanduan komunat që të jenë më të afërt me qytetarët në temat e tilla. Kërkuan edhe nga prindërit që të flasin për rreziqet me të cilat mund të përballen fëmijët e tyre. Nga qeveria kërkuan që të ndahet buxheti veçantë për të luftuar këtë dukuri. Departamenti shtetit që kanë mbështetur këtë program, po janë komunat nuk kanë kapacitete financiare që të luftojnë ekstremizmin fetar. Qeveria do të duhej të ndajë buxhet të veçantë për këtë, u vlerësua gjatë prezantimit të raportit të Qendrës Kosovare për studimet të sigurisë. U kritikuan edhe komunat për mungesën e organizimit të debateve për këtë çështje. Komuna kërkohet zbatimi i strategjisë, për komuna kërkohet aktivitete konkrete në drejtim të luftimit të ekstremizmit dhunshëm, mirë po as vitin e kaluar, as këtë vit nuk është dorë asnjë buxhet. Përveç disa iniciativa të organizata ndërkombëtare me mbështetje komunat me disa mekanizma lokal, nuk ka ndonjë ndarje konkrete ose institucionale pe niveli qendror në drejtim të zbatimit të aktivitetit të strategjisë. ISIS-i ka hartuar një rrëfim, një propagandë të cilën kombinon tranzicionin e vështirë të Kosovës, paqartësitë rreth identitetit politik, ankesat e të së kaluarës dhe padrejtësitë perceptuara për të minuar shtetin sekular dhe rendin politik. Ky projekt u mbështet nga Departamenti Amerikan i Shtetit me synim për ndërgjegjësimin e më të tjeshëm të komunitetit mbi rrezikshmërinë që paraqet ekstremizmi i dhunshëm fetar. Ky projekt i fokusuar në shoqërinë civile ka quar më tej qasjen gjithë përfshirëse kundër ekstremizmit. Ambasada ka mbështetur institucionet e Kosovës për të përballur me këtë dukuri. Ne besojmë se gur themeli i sigurisë së qytetarëve të Kosovës është zhvillimi ekonomik i vendit. Në këtë tryezë u rekomandua që të punohet edhe me pjesën tjetër të popullatës që nuk është e prekur nga ekstremizmi fetar. Për pjesëmarrësit të takimit, po ashtu edhe gazetarët kanë menduar që Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani, i shoqëruar nga zëvendës kryeministri Fatmir Limaj dhe kryetari komunës së Suharekës Salia Slanaj, kanë vizituar parkun e biznesit në këtë qytet. Zëvendës kryeministri Limaj ka thënë se ky park duhet të jetë shembull për rajonin, ndërkaq i ka siguruar prodhuesit se tash etutje nuk do të mbesin pa mbështetje në institucioneve të vendit. Parku i biznesit në Suharekë është model për të gjithë prodhuesit dhe biznesmenët në Kosovë për të ecur drejt zhvillimit ekonomik, tha zëvendës kryeministri Fatmir Limaj gjatë vizitës në këtë park. Ne sot përmes Suharekës duam që të përcjellim mesazhin të gjithë prodhuesit e Kosovës se qeveria e re përfundimisht do të jetë në krahun e shtetit të tyre. Gjithë prodhuesit e Kosovës duhet ta kenë qartë që ne do të jemi në krahët e tyre, në mbështetjet e tyre, krahët e tyre që kanë marrë peshën e zhvillimit tonë, krahët e tyre të cilët janë rezultati punës tyre, iniciativa tyre, angazhimi tyre, kanë hapur qindra mijëra vende të punës, mbushin buxhetin e Kosovës dhe japin shpresë për zhvillimin e vendit. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani tha se do t'i ndërmarrin të gjitha masat me qëllim që të fuqizohet prodhimi vendës. Nga këtu do t'i japim një mesazh qartë të gjitha zonat ekonomike
nivel vendit, që janë kry gjitha procedurat, si në drenas, në lipjan, shtime, në vitni, do t'i përkrajnë dhe do t'i shtymë për para. Ne këtu vizituam disa prodhimet e cilet u fasionum se kem njerës, kem punëtor që e dojnë punën, ne do t'i qëndrojmë fuqishëm të gjithë prodhuzve. Kjo vizite zëvëndës kryeministrit Limaj dhe ministrit Hasani u mirëprit nga kryetari komunës e Suarekës, Sali Aslanaj, dhe nga përfarsues të bizneseve. Do në dhanë bështetje, në dhanë premtime që do të vazhdojnë bështetje në bizneseve në komunën tonë dhe të bëjmë parkun industrial dhe zonën ekonomike këtu në Kutëran, bërtit një qendët mirëfillet ekonomike, e cila kishtë me rezatu pozitivisht në është jo vetë në komunën tonë, po dhe në regionë dhe në Kosovën. Bështetin komunale e kemë shumë madhe, bështetin e shtetit e kemë shumë madhe, kemi punëtor që e pagu një pjesë UNDP-a, një pjesë Ministria e Punës e Mirëqenjes Sociale me një përqindje në pak, ata një pjesë, në më tonë ka pej socialve që i punësujnë këtu të na. Zëvendës kryeministri Limaj dhe ministri Hasani gjatë ditës vizituan edhe bizneset të tjera në komunën e Suharekës. Baleti i Kombëtar i Kosovës sonte po shënon 45 vjetorin e punës. Në shënim të këtij përvjetori, baleti ka përgatitur shfaqjen Një legjend për dashurinë me koreografi të Pëllumb Agalliut. Më shumë hollësi lidhur me këtë ngjarje me peshë të veçantë kulturore. Në lidhje të drejtë për drejtë kemi kolegën Vjosa Duraku Morina, e cila do të zhvillojë një intervistë me drejtorin e baletit Kosovës, Ahmed Ibrahimaj. Vjosa? Mirëmbrëma Antigona, të përshëndes nga Teatri Kombëtar i Kosovës, ku pikërisht sonte në 21 shtator, mbahet kështu edhe shfaqja Një legjend për dashurinë, është një shfaqje ku vjen premierë në nder të themelimit të 45 vjetorit të themelimit të Baletit Kombëtar të Kosovës. Një shfaqje cila vjen e përgatitur nga Pëllumb Agalliu, koreograf i mirënjohur shqiptar, po ashtu duhet theksuar që në nder të këtij 45 vjetori, një herit është përkujdesur Naser Shatrolli, teksa ka sjellë monografinë të tituluar këmbë. Unë këtu pranë vetes kam drejtorin e Baletit Kombëtar të Kosovës, i cili po ashtu është edhe e mban mend besoj shumë mirë se si ka filluar i gjithë ky rrugtim, duke qenë dhe gjenerata e parë e baletit. Zoti Ameti, besoj që janë emocionet veçanta ato të cilat po përjetonin këto momente në nder të 45 vjetorit. Po, me të vërtetë, kemi emocione. Kanë kalu shumë vjetë kërë kemë fillu për vitit 68 në shkollim, 72 kemë fillu me punën. Baleti Kombëtar i Kosovës ka kalu në për shumë projepeti, në për shumë probleme, në për shumë sprova. Mirë po, jemi shumë të lumtur që sa do këtë me që kemi mjaft probleme, por kryesoria është që ne sot veprojmë dhe punojmë liri dhe edhe i kryjmë ato obligime që dhe jemi thirën për to. Dhe mund është premjera 4 më rena këtë vitit, e kemi përgatit enkas për këtë fest, për neve po edhe për gjithë qytetarët është një fest që duhet shënu, për asy se baleti është një art i cili ka vlera, institucion kulturore i cili ka vlera, kështu që jemi morë vesh me profesorin Agalliu që ta bëjmë një shfaqje me motive kombëtare, gjë që profesori ka bërë jashtëzakonisht një shfaqje të mirë, ja ka kushtu do të thotë në gjareve tona, ka bo një libretët mirë, një lojt mirë, ka bo përzjedhjet muzikës për kompozitoreve tonë, për shamull Regjo Mulliqe, disa tjerë. Gjithashtu, Naser Shatrolli ka bo një monografi e ka qeni, si thojnë, ka bo nuk shumë gjatë me të në ta edhe nuk ka lëshu asë një sen mi ikë, do të thotë gjitha ta njërës që kanë dhonë një kontribut, që kanë morë pjesë në balet, që kanë bo në ishfaqe, koreograf, asistent, skenograf, kostimograf, bashkëpunëtor që i kemi pas të gjithë punëtor të teknikës, të gjithë i janë këtë monografi, është një monografi me peshë, unë e shmoj shumë e vlerësoj, edhe mendoj që Kogja është një në monografit më të mira që kompodisët. Sonë të besoj që prisni që 296 ulset të mbushen plotë për plotë nga të gjithë ata të cilët kanë qënë pjesë e gjithë këti 25 vjeçari, por edhe të tjerë që vazhdimisht dhine për cilin shfaqe. Sonë të besoj që të tjetë një natë më e veçantë. Mendonë dhe ju kështu? Po, është natë e veçantë, mund vje këtë që nuk kemi mundësi të oplisim dëshiren gjitha ty një njëzve që ndi dresu morë sonte. Kemi mësafer, do të të përveç nga Tirana, kemi mësafer edhe nga Amerika, nga Evropa, nga Bulgaria, nga Turqia, në nënë kanë orë disa koreografë njoftën me cëllët kemi punu,
gjë që i falenderojna se marrë për Amerike për një natë, në më është ndere edhe për neve, në kanë bo një respekt veçantë, kështu që do tjetë një mëromje gala, e cila me siguri që do të mohet me në gjatë. Unë ju falenderoj shumë dhe uroj vërtet shumë suksese në vazhdimësinë e punës tuaj. Falenderit edhe juve. Antigona, sa i takon në kësaj lidhje të drejtë për drejtë, ishin të gjitha këto informacionet që sa po i dham në vetëm pak minuta në ndaj, në faktikisht nga premiera një legend për dashurin, unë juroj një mbrëmje të këndshme. Faleminderit Vjosa, ne të ndrua shukues, esim të tjemi informacionet kryesore të ditës. Në kuvendin e Maqedonisë ka vazhduar debati me akuza dhe kunder akuza midis deputetve të VMRO, DPMNE-s dhe të Bashkimit Demokratik për Integrim. Antoni Miloshoski nuk ka folur sot për ligjin e gjuhve, por ka akuzuar kryetarin e komunës e Gostivarit, Nevzat Bejta, për pasurim të paligjshëm. Nga Bashkimit Demokratik për Integrim, thonë se Miloshoski në këtë mënyrë i ka ndimuar partnerit të vetë në zgjedhjet lokale Besës. Së koja nga mërë dhe stane se nga se koja otë një fida poshë dhe vrejgjë në nacional në osnova, kogo që stigne ovdë. Në vend të debatit për gjuhën Shqipe, kuvendi ka marrë një drejtim tjetër. Deputetet e partive politike po akuzojnë njëra tjetërën se cila më shumë ka vjedhur e cila më pak. Në listën e të akuzuarve të deputetit të VMRO të PMNE-s Antoni Miloshovski, sot ishte kryetari i Gostivarit Nevzat Bejta. Si pas tia i në mënyrë të paliqme është pasuruar me 200 trektare dhe se po fshe pasurin e fituar. Dali, gradonaçalnik od Bejta, ima potreba do ovoj zakon? A ka nevoj kryetari i Gostivarit Nevzat Bejta për këtë ligj? Normalisht se po, a i nuk ka bërë mjaftueshëm për votuesin shqiptar, ma që donas apo turk, por për vete ka bërë 200 trektare. A i ka nevoj për këtë ligj që të mund të gjatë grindjes me shqiptarve, ma që donas, veromve dhe turqve të mos shiet sa e është pasuruar shumë me 200 trektare. Reagoj Artan Grubi i BDI, sa i tha se me këto fjalime VMRO DPMNE po i ndihmon partnerit të saj Lëvizjes Besa. Kjo parti ka lidhur koalicion me Lëvizjen Besa dhe përbën fushat nga foltoria e kuvendit për të ndihmuar kandidatët e tyre në këto komuna duke shpifur ndaj kandidatëve të BDI-s. Akuzat dhe kundër akuzat mes BDI-s dhe VMRO DPMNE-s, Lëvizja Besa i quajti intriga dashurie. Është mirë që ju me partnerin, ish partnerin tuj, dhe më thënë VMRO DPMNE, i nxjerrni në sipërfaqe të bëmet dhe pa bëmet tuja, dhe është normale, keni qenë një partneritet, keni qenë një dashuri të cilën i keni pas, edhe tash nënkuptohet ajo dashuri ka të mirat edhe të këqijat e veta. Deputetja LSDM-s Frosina Remenski është e bindur se pas zgjedhjeve këtë ligj do ta votojë edhe VMRO DPMNE. Vije kako pratenička grupa ti go podržite ovoj zakon. Ju si grup parlamentar, do të mbështetni këtë ligj. Unë jam mëse e bindur në këtë. Edhe për të dytën herë nga foltoria po ju them se mund të vë bast me të gjithë deputetët e grupit tuaj parlamentar, se pas zgjedhjeve lokale, kur do të vi radha, kur do të përfundoj leximi i dytë i ligjit dhe ju do e votoni ligjin për gjuhët. Ligji për gjuhët, lërsëm se është një mekanizm ligjor i cili fuqishëm e shtyn Maqedoninë drejt një shteti funksional multietnik dhe bën pjesë të familjes europiane. Lërsëm se ky ligj nuk u duhet vetëm shqiptarve, por para se gjithash i duhet Republikës së Maqedonisë. Ta mbështesin dhe ta votojnë këtë ligj. Ndryshe kryu i kuvendit Ala Xhaferi ka vendosur që nga data 25 shtator deri më 15 tetor të mos ketë seanca plenare me qëllim që të mos keq përdoret foltoria e kuvendit për fushat zgjedhore. Federata e basketbolit të Kosovës ka pritur sot në vizit zyrtarin e Federatës ndërkombëtare të basketbolit, Lumomir Kotlebën, me të cilin është bërë edhe vlerësimi i planit për renovimin e pallatit e sportit në kryeqytet, pallat në cilin pritet që pas punimeve të nevojshme, Kosova të zhvillojë ndeshjet kualifikuese për kampionatin botror Kina 2019. Kotleba me këtë rast ka thënë se FIBA dëshiron që Kosova të zhvillojë ndeshjet e saj në Prishtinë, por për të arritur ky qëllim, duhet që fillimisht të bëhen punimet e nevojshme në palestrën sportive. Një prej pikave kryesore është ajo që ka të bëjë me numrin e shikuesve që duhet të jenë minimalisht 3000, ndërka që pallati i sportit në kryeqytet ka kapacitet për 2100 shikues. Punimet do duhet të përfundojnë deri me 2 nëntor, 3 javë para takimit të parë të Kosovës si vendase kundër Lituanisë.
ndërruar shikues RTV 21.tv është adresa e portalit ton ku mund t'i gjeni të gjitha informacionet kryesore të ditës. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.